Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Me Vlani sqaron kesh kuptimet me Sabianin dhe zbulon raportin që ka sot me Ledianën. Me Vlan Shapo është padyshim një nga personazhet më të njohur në përputhen. Konkurrenti që mori pjesë në dy edicionet e këtij reality show vazhdon të merret me muzikën duke qëndruar afër fansave të tij. Së fundmi me Vlani ishte i ftuar në ABC-n e pasdites ku sqaroi shumë lajme të shpërndara së fundmi. Ndjekësit e tij në komente e pyesin nëse kënga e tij e fundit është një dedikim për Ledianën, por me Vlani tha se nuk është një dedikim dhe çdo kush mund ta gjej veten. E shoh shpesh në komente, edhe në dikur kur shihnin telenovelat, dashuroheshi me personazhet. E njëjta gjë më ka ndodhur dhe mua. Pas ndarjes son, shumë njerëz akoma mendojnë se çdo lloj këngë që unë do të nxjerr është për atë, por në fakt nuk ka lidhje me atë apo me ndonjë personazh tjetër. Nuk kemi asnjë komunikim me njëri tjetrin. Është prehur me Vlanin për sa i takon çështjes së Ledianës. Pyetja që nuk i shpëtoi ishte se çfarë ndodhi mes tij dhe Sabianit. Po kemi patur disa kesh kuptime, por nga dalja nga Big Brother VIP e Sabianit i kemi sqaruar të gjitha. Dhe jemi miq, flasim, takohemi, pim kafe. Ndoshta në të ardhmen mund të kemi edhe ndonjë projekt bashk, nuk i dihet, është shprehur me Vlanin.